Lidhja me rastin e djalit 15 vjeç. Është e vërtet që dhe unë jo se dua të marrë në mbrojtje punojësit e policisë në një moment saktuar kanë një kapërcim të kompetencës dhe punojësit e policisë i cili ka konsumuar këtë veprim është pezulluar, ka filluar hetimi disiplinor njëkohësisht, ka filluar dhe një hetim penal nga SHÇB-ja. Por më besoni, në qoftë se do ta shikojmë nga fillimi në fund, çfarë përfaqëson ky djali? A është me të vërtetë ky djali që ishte bindur të gjitha veprimeve, thirrjeve të policisë, siç pretendon mamaja, e tij, e cila ishte ndier shumë e fyer. Ju kam të gjithëve gëzoj shumë respekt për të gjitha juve. Më lejoni do të shfaq një video të mamas së saj. Se kush është mamaja e saj dhe të besoni se nga çfarë familje vjen ky fëmia dhe pastaj të gjykoni vetë. Kjo është mamaja e djalit me pistolet në dorë. Dhe është dhe njerë, ju lutem. Ju a treguar këtë videon për të thënë se nga çfarë familje vjen ky fëmijë, sa i edukuar është, sa i është bindur thirrjeve të policisë dhe tek e fundit policia si gjithmonë bëhet viktimë e ai djali është pavarësisht mosës, po është djali që nuk dua të justifikoj më, po ju flas shumë hapur dhe shumë miksish, jo se dua të mbroj policinë, por unë kam detyrë që ta mbroj policinë, por ashtu siç kam edhe përgjegjësinë që të marr përgjegjësi në rast se punonjësit e mi gaboj. Por duhet jemi realistë dhe të ftohet në gjykimin që duhet të bëj. Get out of here!